përpara ju uroj dhe ju përgëzoj për hapjen e këtij televizioni rajonal, po me fokus të veçantë në Kumanov. Kumanova padyshim si komuna më e madhe në Maqedoni, me numër të madh të banorëve, ka nevojë për televizione lokale. Televizionet lokale kanë një rëndësi shumë të veçantë për qytetarin, sepse derisa televizionet nacionale zakonisht mirën vetëm me temat ma generale shtetërore, televizionet lokale dhe rajonale mirën me problemet që i tangojnë çdo ditë qytetarët, edhe deri sot kanë dëshmuar se luajnë një rol të rëndësishëm në informimin e qytetarit për atë çka ndodh në fqinjsinë e tyre, në komunën e tyre e kështu me radhë. Shpresoj që këtë rol edhe këtë kontribut ta luaj denjësisht edhe televizioni juaj. Po ministria ynë, domethënë, ka 3 komponenta kryesore të veprimtarisë. Një ndër komponentët është edhe komponenta e mediumeve. Përveç kësaj kemi edhe administratën publike dhe digitalizimin. Po sa i përket mediumeve, unë dhe kabineti im prej në fillim jemi në kontakt vazhdueshëm me televizionet edhe nacionale, po edhe me televizionet lokale, sepse edhe televizionet lokale dhe rajonale janë të organizuara në asociacione të ndryshme dhe si ministri kemi tentuar dhe jemi vazhdimisht në ndihmë të televizioneve edhe rajonale edhe lokale aq sa kemi mundësi normalisht si shtet, por domethënë dera e parë është ministria jonë për këto televizione. Gjithashtu në ndryshimet legjislative që i bëjmë në Maqedoninë e Veriut në lidhje me mediumet, vazhdimisht konsultohemi me të gjitha akterët, në këtë rast edhe me televizionet rajonale, sepse ato më mirë dinë se çfarë ndryshime ligjore duhet të ketë, ashtu që ato të funksionojnë sa më mirë. Po mendoj se edhe institucionet qendrore, po edhe lokale, duhet ta dinë rëndësinë e televizioneve rajonale dhe lokale siç është televizioni juaj, dhe duhet të jenë përkrahje vazhdimisht, sepse duhet të jetë në interes edhe të komunës edhe të qeverisë që qytetarët të informohen vazhdimisht për gjërat çka ndodhin, dhe në këtë drejtim apeli im është të gjitha institucionet, në këtë rast edhe të komuna, po edhe të qeveria që vazhdimisht të jenë afër televizioneve lokale dhe rajonale, se me këtë janë edhe afër qytetarit.